Shoqëria më e suksesshme e pologut Jahi Hasani nga fshati Çegran sot niset për në Shqipëri në festivalin barkomtar Revial Saranda 2015. Ndryshe nga radhët e tjera, për herë të parë në një festival ndërkombëtar, kjo shoqëri do e sfidoj veten edhe me inkuadrimin e disa artisteve të rinj tek ata me më shumë përvojë. Ky përcaktim është bërë nga kryesia e shoqërisë me qëllim që artistët e rinj të fitojnë përvoja më të mëdha, që në të ardhmen të promovojnë dhe të ruajnë kulturën tonë në mënyrë sa më dinjitoze. Megjithatë, edhe pse pa disa nga artistët më të mirë të grupit të Valleve, nga drejtuesit e grupit artistik shprehen optimist se edhe ky ekip do të sjellë suksese sikurse gjeneratat e kaluara. Festivali Saranda 2015 është festival mbarkombëtar revial. Qëllimi i festivalit është që të mbledh kulturën shqiptare në një vend dhe të promovojë vlerat e vërteta artistike, të cilat shqiptarët i kultivojnë në të gjitha trojet e tyre. Përveç aktiviteteve artistike, qëllimi i grupit është progresi i iniciativës për krijimin e mundësive për themelimin e një pallati të kulturës në Çegran. Theksojnë nga kryesia e SHKA-ja i Hasanit. Pjesëmarrja e shoqërisë kulturore artistike Jahi Hasani në festivalin e Sarandës mundësohet nga komuna e Gostivarit.